prezentust, gazetart, analistat, këngëtart, kredjena falc. Gjenta Ismaili, që më ka thonë këmarë në emisionin e parë, edhe unë e njësa emisionin edhe nuk merë për Amerikës. Që delherë do kur do ftyra e vërtit, fatmirësisht kam qenë merë në orat e maj. Më bëjë mend dhe të mpjesën kur i kom hapë sytë mas 3-4 ore në emergjensë. Edhe, au, po zdo me thonë që më nëshmë kone dhe në lidhje dhe beqarë të vjetë. Beqarë, beqarë. Granit, si po të jetën formatit më i ri në radio televizion nisë të një ftoftë në zetë? Realisht, emisioni ftoftë të nxehtë po ecë më mirë se që e kom planifiku. Qysh në momentin e parë të lansimit, dhe më thonë të epizodës parë, sezonin e parë, është një emision që definitivisht po më përmbush, edhe po knaqë në adhonë edhe të e bo, edhe të e mëndu, është krej që e që e kom menu gjatë ditve bekit gata të e shkru projektin emisionit ftoftë të nxehtë. Kështu që po punina i përmbush si autori emisionit me po që diçka që e ke bo, po e të mirë, po kuptohet që gjithë shka e të mirë, falja dhe ekipës më në pa vetës që e ke. Ku po e gjenë vetë më mirë, në gazetari apo në muzikë? Qa bot jo, kjo dhe shpatë që shi e mirë. Unë së jam muzikë, dhe më tonë në kom bo hapi, e kom këthy, kom lansu 2-3 kangë, e kom lëonë, nuk është që kom menu në erë me umarë profesionalë. Po nëse kësha dash me po pare ma shumë, kuptohet që me muzikë, po në kom zgjerë fryqet e kjo pjesa e gazetarisë. Granit miftari godet e stradën balafaqohemi me njerëz falcë. Për kë e ke fjallën? Gjdo person që del në media, të e përfshi edhe vetën temë dhe krejt prezentus, gazetart, analistat, këngtart, krejt jena falcë. Dhe më thonë, është ajo të tërsen që munohem jo ma originalë. Kretë jena falës, është se cilje ka një dozë dikush më të madhe, dikush më të vogël. Kështu që është një numër shumë i gjatë njerëzve falës, por është nështë ma erona e pjesa jo veç njerëz të falës, po janë edhe ata njerëz që në tentojnë me i botë dëmë njani tjetërit. Ajo është pjesë pa falshme, se soj për këtë pjesës që jem falës është okej, se para kamerave se cilje ka një maskë që e qetë para vetës se dënë më dukë sa ma mirë. Po ma eron është ajo lufta që është mrapa kamerave, që sigurisht publiku nuk e din. Granit, cili personazh i showbizit nuk të flet? Jo, me krejt të flas. Me të kam po. Nuk kam kësi probleme, se e daj privacin edhe e daj profesionalizmin shumë mirë. Do me thonë, kur jena para kamerave, ose për qëfar do pjesë të profesionalizmit që po flasim, dhe më tonë aty nuk një ajo se asë nuk om një jemi profesional. Ndërsa të aspekt të miqësis nuk e përzi, dhe më tonë jena shok, ulljem, flasim, keshim, kajm, dhe më tonë jemi për një një tjetër. Në kështu që s'kam asë që nuk flasim me një një përftyrave publika. Cila është një treshe e këmëtarve Kosovar që dojë rëndesje si pas muzikës që bëjnë? E fështirë me thonë treshe, se kemë shumë artistat mirë. Kem shumë njerë që kanë vokal shumë mirë edhe që punojnë shumë, që shpesh herë është një punë shumë e madhe prea saj 3 minuti që e shojmë një kongës. Tu bazu ditve të fundit, Dafina Zeqiri për shkak që ka punu ekstremisht shumë, ka siel kongë shumë të mdaja, shumë të mira, që më kanë pëlqy shumë. Yll Limani është një prej artistave që mënoj që ka punu shumë, ka sjell projektet mira, edhe i fundit dhe të fundit që mu ka bu pak sa në kryu, është ka nga lutërën të i merit, psikopatë. Kështu që jënë këta tre artista të bazu në projektet dhe ka në këte fundit, po sigurisht ka edhe shumë artista të gjaneve të ndryshëm, kështu që shuqër që kjenë artista të mirë, është Mike, është Ledri, është e të tjerë, e të tjerë. Eli Malaj, për shambull, që është një revolucion e 2023-ës, kështu që kemë artista shumë të mirë. Si pas tje, kush nuk e meritën famën që e ka? Zdi, kush nuk e meritën? Nuk e meritojnë krejt ata që më rrinë famë, tu e shkel dikën tjetër, tu i bot dëm dikuj tjetër, ata njerëz nuk e meritojnë, sepse jënë shumë të likë me nga vetës. Kështu që
ata që punojnë, edhe punojnë me tjerës edhe mundohen, kështu që e meritojnë. Është një farë pjesë që zdi së kësha thonë e më vërë. A me ndonë që ka gazetarë showbizit që i kanë zirë disa prej tyne në pa? Jem pak skeptik të kjo pjesë a gazetarëve. Pse se shumica prej tyre kanë dëshira personale, ose mua bete personale njoni me tjetrin, kështu që e lëmojnë edhe vazhdojnë me dëmunë njani tjetrin, ose thjeshtë ka një kosto para vetës, ja që jesim vetës, mi jep që ka spare, unë e përshkryvish mirë për ty, në moment që prish, mas ne i kthejet bumerenge këtë ndërta. Nuk e di. Si moderatori shumë emisione që ke qenë e që i aktualisht, atë ka ndodhë me të kërkurë ndokosh pare për emision? Jo. Jo, ndoshta për arsye që më krejt artistat njëna dhe jem ndoshta një kohë shumë gjatë, kom qenë edhe backstage ty ndimu artistave, kështu që s'm ka rastis me mly pare. Po që më në të më ndodhë, që është u shku puna, po. Kusht ka premtu që të vjen në mision e nuk të ka ardhë? Valdoj, krej që ata që më ka premtu më kanë ardhë, për pas që kena mujtë me ndru dit e gjirimeve, për shkak të angazhimeve i kena ndru, po kush më ka premtu njemër. Okej, Genta Ismaili, që më ka thonë këmë arë në emisionin e parë, edhe unë e njësa emisionin edhe nuk merë për Amerikës, shkak të angazhimeve tjetës private që i ka. Si po e vlerësën formatet e Big Brotherit, si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri? Mas pare që është i shë është kjoj Big Brother i Albania ka qenë shumë toksik. Dhe më thonë nuk ke mujtë me bo me pat një qëka të mirë përpës të u bërla dhe përpës energji tepe negative. Sa që e kanë harru në është atë që jashtë anë i lojës egzistën jeta normale, të Kosovës ju në konë mirë, për nështë është pak edhe produksioni që nuk ju jep ma shumë loja, ma shumë angazhimet që me u konë me të kështë në punë, mësme pas ko me sujtë munjani tjetërin edhe me degradu për e gjithë muhabetit që e kam po. Kështu që si formatin në shumë të mira, se nëzjerë një realitet, realisht që shdo që jena na, se cilje që bëtë pjesë i Big Brother, një një mujtët e parë kam e tentu me aktru sa ma mirë, dikur këthehen në origin që e thëmon, kështu që ju delher do kur doftyra e vërtet, pak t'jon ata që arrin me e qullojën dhe në fond dhe asë një moment mësme në gjërë ftyra në vërtet. Atë ka ndohë që përgjatë emisionit ose pas ti me të kërku favore, diçka më shumë, ndo një mësafire, ose që t'kan nga të smjek, po fa mbosh, kushim jeshtë? Qështë jeshtë pa ta e mirë, një ma shumë mirë, po më pëlqenë, nuk në qa, ambienti tepër i mirë, edhe po më pëlqenë ajo energjia dhe fryma e rejtë që jeni të e pru në Kosovë, se këna pas nevojë për një ambient për posë bukur edhe për njerës kreativë, si që jeni komplet staf i ujë. Atëherë, për qëka je pishman në shumë të njetë? Jam pishman është atë që i du njerës të ma shumë se që duhet. Jam pishman që shpesherë nuk di mi u thonë njerësve ju edhe atëherë kur nështë atë duesh me i thonë ju në falë, po u mosh kupa. Jam pishman që afrej ma shumë dashnin këtë botën fake, këtë botën që gjithë shka është Instagram, gjithë shka është postim. Në rjetët e sociali, jena të luftu për një like, nuk jena të luftu për një dashni, ose një mua betë të sinqert një anë me tjetëri. Fatë këtësisht, gjithë dhe ditë e ma shumë jena të e humbë njerëz i lakun që e kena mena vetës. E në këtë botë, ose në përbaljen me shumë njerëz kër e ke, je pishmëm pëse vazhdojnë me pas një ftyrë dhe nështë amë i përqafe dhe ata që tentojnë me të ngull një thikë mra pa shpines. Cili është ndo një moment qëfar do që ka posër për gjatë jetës granitin? Po vendosi për herë të parë me foljë
vetë për një situatë ku jetën është atë të gëtetë dhe të sulmën pa e ditë dhe pa e pritë. Ka qenë para disa viteve ku është pak hajgare me thonë, po më ka shkel tjerë. Kështu që është një ndërsa, ndoshta ndër momentet ma të fështira të mija që ju më përbalë dhe më ka përqafu se u ktheva me një moment jo të mirë. Vdekja dhe kom arrit ka dash Zoti me frymu pavarësisht lëndimeve shumë të mëdha që kom marrë në rrugën bej ka ndodhë aksidenti. Fatmirësisht kam qenë me Arnora atemaj. Nuk maj mend, më thonë, komplet një pjesë, ajo pjesë është... Nuk është në memorien të emë, mbaj mend dhe të në pjesën kur i kom hapë sytë mas 3-4 ore në emergjensë. Është nështë shumë herë filmat kur i shohim që të qelën sytë dhe shëveç drita, dhe më thonë që ajo është shumë realja, dhe që nuk më pasë nuk e disha që ka ndodhë. Sa që është shumë interesant në shpatë, kër i kom hapë sytë, kom lypë telefonin, kom shkru nanës, e kom thonë që shje, unë një mirë, asë po bi po vlej, i kom fajmë diru zotit, që më gjallë, edhe për pësë falënderimit i kom thonë edhe disa do edhe kom kërku për shoqënis që mësë më të regu në shpe disa të shë vetën që nga ndo fati që më gonin avër njerëzve të mirë edhe nuk më kam ngu kur gja asë në rikuperim. Kam pështu, jë mirë, Zoti më ka e për një mundësi tjetës, kështu që prej këti momentit të aksidentit, kanë ndru disë shkam dhe në meje, që nuk ka rëndësi ma shumë dërë, ndështë abu dola kia të vogla që i këm pacë, ka rëndësi jeta, edhe ka rëndësi me shiu qdo sekund, dhe më kam fajmë dirus që e në gjallë. Edhe së ajë përket mas nëj pas aksidentit, jëmë që një 4 vjetë të pritë me dojnë gjyqë, nuk më kardë rejni, alo. Si të na që i neglizhojmë senet, edhe më në tojë mu tjetër sulanta, po që nuk e kam jetë me unë ajnë në këtë pjesë, jo për arsye, sepse unë kam qenë në vend kalim të kamësorve, pavarësisht që kanë tentu me ndru fotografit, nuk kanë arritë falë njerëzve që kom pasafë, kështu që halja është një farë plage me anë a meja që ndoshta po mbjen shumë shpesh me folë kur po takona me avokatin ose kur po tentoj me marrë vesh se kur kam majtë sa nësa gjyëtësore që nuk marrë asnjë përgjigje për institucioneve tona shtetërore. Që ka për tënë me bomë mësë shumë ti prej punëve të shtëpisë? Ose a kemë dënje që e bënë? Që i bëj po se unë jetej vetë, kështu që në 80% kohës du të me i bo këtë punë vetë, që ka pritej me bo mi e kuros, dhe më dhënë e pritej mas shumë të teshat, pritej tjetër që a pritej, mi e këteshat për maqinës, su dy puntin që ja kom fërti natë. Pra në zbulove që i beqarë? Po së do me thonë që më nëshmë kone dhe në lidhje dhe beqarë të vjetë. Beqarë, single, në kërkem të fatit tjetës. A i e rehat me beqarin? Po, së si realisht nuk imë dasht më martu, edhe pak. Martesa nuk është obligim. Martesa do të me upon që atë moment kur te e njën edhe gjem personin e duhun. Në këtë botë gjithmonë jena të e ljup një gjysmën tjetër tonë ku e kena hupë. Kështu që në moment që gjejtë që a gjysmën, këm pas tentativa që këm menu që i këm gjejtë, këm menu që i më të ashuru e këtu është, wow, po ju su konë, një shkom veç një momentale, që po që atë moment, po, të e lypë,
Po jo të e lypë që është shumë obligative. Të më thonë të e lypë me gjithë një person që më përmbush shpirtnisht, edhe që më kupton botën e televizionit, sa do pak. Edhe me botë diçka bashme, me fillu një krim tjetës të bukur, edhe në tardë me i po fmit, më thonë, a ka fjallë ma të bukur se sa me tjetë dikush babë. Kështu që po është aja gjithmonë në listën tem A, po gjithmonë të e prit personin e dur që më përmbush edhe që e du, shkur të shqipë. Cila është partneria ideale e ëndrave tua dhe çfarë karakteristika do doje që të kishte ajo? Mas pari më ku njeri, si jena akove të undët që thashtë jena të vujt me taku njerës, më ku njeri, më ku një sinqert, sinceriteti është pikë të parë, më ku një dashun, me... Për pas me më dashtë edhe me më respektu mu edhe kompletat paketën të familjare që është mëra familje, me punu edhe më kohen tash më stihje e bukure meqme. Dhe më tonë jënë ato, është edhe pamja fizike që sa të që mënojme me thonë jo s'ka shumë lirë, jo ka shumë lirë edhe pamja fizike sa e mën vetën, sa e kushtën rëndësi vetës dhe vetë. Kështu që një farë kombinimi prej dyjave, për gjithmonë të pasë rëndësi bukuria shpirtënore, sepse në fund të ditës rruda dhe kam me natalë tënve, edhe kam në kënë që e përëndësia dhe që e shpirtit që edhe me që ato rruda këna me pasë që kam me folë dhe me dashë me një anë i tjetër. A ka roste kur i e arrogant? Arrogant? Jo. S'kisha thonë, se është fjallë pak e ronë arrogant. Po kanë janë nxena kështu shumë au, për shkak që se punën e kemi shumë me stres. Dhe më thonë, sa të që njerës menuin që kamera o shumë me thjeshtë në qënë kamera në folë, po dhe më thonë është një punë ekstremisht e madhe mrapa kamerës, po bogati me thjerë, qa keme folë, qka keme pytë, qysh keme dokë, dhe më thonë është një valiste begje gjotë. Mas nej kur gjithë shka varët pejtje, musafirit thjerë ty, kamerman dresin ty, dhe më thonë është një farë punë që në qintat të sekundit kanë janë Adela e farë, e gërsina që fshijet bënda, po jo arogant se gjithmonë e kam fjallë më falje dhe fajmë dirit, jënë dy fjallë që i përdori mas shumë ti në bot, edhe kur jem në ato momente që nuk jem shumë mirë me vetën ose nuk jem disponim se njerëz jena, nga në të dhe që është si kur me të pas faj këtë bota, ditë në djetër që është ma i ljumë të rinë botë, me thonë këtë në varët që shë gjena energji me në vetës, kështu që zakonisht njerëz që i kam ofër, ju dhem që rësët, si jem bashmi, një të gjysore të marë vetën, mas ne e vazhdojmë qysh dhët, kështu? Po jo, falë, falë derit, ju thëmë në stop njerëzve, kështu që jo, më nona më bërë shumë i sjellëshëm, po tash nuk e di që më shuaj njerë që punojnë me mund, është ajem te për i keshë, nuk e di, dhe i tash këmë marë në që fjallë mira të jetë, tash nuk e di që është realiteti. Që ka mendojnë kërë je para pasqyrës? Më varet në qëfar momente para pasqyrës. Kërë jem për shambull para gjirime, jem të këshyra jem gjithë shka është në vej. Nërsa kur këshyna për qef, prape kam se u bona në shtaj te për të e thonë atë fjallë, po thëmë, fajmë derit zëtë që përshë, edhe përshë vetën temë, edhe jë mirë, kështu që gjithmonë jëmë fajmë derus në ato që e shë dhe që reflektoj, ka ras ku i bërtas, kështu që më smer rejt, i bërtas vetës temë, kur bona fort nërvëz me në e shokë, kësë në e shokë që kështu. Me i zotin në kushin apo në seks? Një bark që nuk është i ngjit mirë, nuk ka ku njësët se zbën të gjë. Granit, të falenderoj shumë për këtë intervjist. Shpat falenderit shumë, unë u knaqa, realisht e bata një miks të emocioneve të mija. Unë thashtë dhe mera intervjistës, falenderit për frimën e re që po e sjell, që po e sjell një komplet ju, një edhe po më pëlqenë qatë shumë ambient, disa që unë bëdu me zgjatë intervjistën apë. Knaci.